një flok, ti prap mund një shëllon, për të dashuruar me zemër ty, do qaj me zënë të si e tyre. Unë si profesion taksist kam 15 vite që punoj, ka rreth 6 vite që punoj me imazhin e Elvis Presley në sistemin diktatorial. Muzika rock and roll ka qenë shumë e ndaluar dhe unë i mbaja fshehurazi fotot e Elvisit. Në pamundësi për të realizuar një lokal të Elvis Presley, thash pa realizoj në taksin time, e realizova. Unë ndjehem shumë i plot sepse ajo ëndra ime që ka qenë dikur në sirtar, sot ka dalë, domethënë, dhe po bën xhiron jo vetëm në për Shqipëri, po edhe në Ballkan, edhe në gjithë botën. Ashtu sikurse edhe shqiptarët, normalisht edhe kam dhe klient huaj, të huajt janë edhe më të ndjeshëm ndaj muzikës së Elvis Presley-t, kanë dalë të kënaqur nga makina ime. Këto janë nga gjithë bota. Mund të themi nga Italia, nga Greqia, nga Gjermania, Turqia, Amerika, Anglia, edhe nga vendet e Ballkanit, njerëzit dalin të kënaqur nga taksia ime, e cila është një, nuk është dy, dhe për këtë gjë më vjen mirë, ashtu sikurse edhe Elvis Presley është një dhe nuk janë dy. E rock and roll kukulet kërce.